Jo, po që ta dini, çfarë energjie ka në studion e radio televizionit publik shqiptar. Personazhi që vjen tani na ka ardhur nga një tjetër shtet, në një tjetër vend ku shqiptarët janë një dashuri më vete, ku artistët atje kanë kontribut të jashtëzakonshëm jo vetëm në vendin që jetojnë, por përmbar muzikën shqiptare në të gjitha trojet e treva tona. Kjo është edhe një ogur në mënyrë fantastike për gjithë audiencën mbar shqiptare, fal transmetimeve edhe në RTSH satelit, që duar trokitja shkon për këdo që në ndjek në çdo cep të botës, sidomos më së shumti sot edhe në Maqedoninë e Veriut. Pa jo është e bukur, është e mirë, është një mami fantastike, është një këngëtare, një bizneswoman. I ka të gjitha Adelina Tahiri! Duar trokitje nga televizioni publik shqiptar, mos më largo, se je bërë shumë e bukur dhe ndryçon sot. Faleminderit. Duar trokitje për Adelina Tahiri, na ke sjell gjysmën e shqiptarëve që jetojnë atje dhe na ke bërë zemrën sot mal. Faleminderit që në program reatohesh dhe ne vazhdojmë japim Adelinës dashurinë nga televizioni publik shqiptar. Faleminderit shumë. Tani gjysma jote nuk bëhet xhelos kur të gjithë që janë përballë teje thonë o zot sa e bukur je, sa simpatike je, sa e mirë je. Faleminderit. Komplimente shumë për elegancën tënde, për dukjen tënde, ma ke bër pak me hile, mund ta them publikisht, dje më nisi një tjetër veshje, sot është veshur ndryshe, o zot ç'të bën Adelina Tahiri. Me hile. E bën shpesh të gjën? E pa parashikueshme. E bën shpesh të që ndryshon mendje? Po, është e vërtetë, ndryshoj mendje. Jo se mami motra njëzit që janë afërte e thonë, o zotë, çfarë heqim ne me Adelinën? A, thonë dhe se thonë, po shkuve njëzit e vështir janë shumë të mirë. Janë. Falënderit të sinqerisht, falënderit për ftesën, dhe është në citjen pjesë televizionit, se këty, po sa qërisht, se të respektoj personalisht për suksesin tënë, dhe sidomos për emisionit që ndjeket gjithandej dhe shikuar shmëri shumë të lartë në Maqedoninë. Faleminderit shumë. I përshëndesim gjithë shqiptarët që jetojnë në Maqedoninë e Veriut. Tani nuk e di a lodhesh kur ta thonë të gjithë sa simpatike, sa e mirë, po sa shkëlqen. Sa kujdesesh ti që të shkëlqesh kaq shumë? Sigurisht që nuk ka femër që nuk kujdesen, ka këtu shumë zonja të cilat i japin rëndësi vetvetes. Lërë më ne që jemi në publik, sepse gjithë nga gjykojnë, dhe me pa tjetër duhet dukemi mirë që të jemi një shembul i mirë. Ka ikura e kohë kur nënat më nuk kujdesen për vetën dhe kujdesen veç për familjen, një nën e lumtur është ajo që ndihet lumtur me vetën, dhe sigurisht që është gabim nëse them nuk i jap rëndësi. I jap rëndësi dhe për mua ka rëndësi dukja e një gruaje dhe një dartësie për gruan. Më duket se vazhdon me hilet e veta, nuk ka ardhur vetëm sot si eftuar, po nga java një janë du të kemë bashkë prezentuse, shku që si dhjetë kur se Adelina komunikimin, Adelina komunikimin e ka armë të saj. Ne jemi një program të djele, që e djela në Shqipëri, në këtë Shqiptarinë është edukuar familjes. Qëfar ndollë të këtë djela tuaja, me jonin, me bashortin, me mamin? Jo qdo e djel, ka e djel ku kushtohem Adelina vetës. Ka e djelë ku kushtohem shtëpis dhe pastroj dhe i bëjtë gjitha. Stop. Më falë, pastron ti? Po sigurishë, po si çdo grua këtu. Pse mos pastroj, qa ka mund më shumë se ndo një grua tjetër? Ti e di që unë jam mistrec të pastros që të shkeme të, po ka përceptime që ju vajzat simpatike të mira këntare, sprek një gjë me dorë. Unë jam me fiksuar, unë dhe këpucët pastroj. Në shtëpi me furqë, gjitha. Po, sinqerisht e bëj, nuk e besojnë shumë njerës për artistet, sidomos nuk e besojnë se ne bëjmë do një punë, unë dhe gatuaj dhe pastroj. Jo, këtë se besoj fare, unë tani? E di se besojnë. Që edhe gatuan Adelina Tahiri? Të gjitha i bëj. Qëfar gatuan Adelina Tahiri që e qanë? Gjellat i dashuroj, sepse në restorante hajmë qëfar të duham, dërsa në shtëpi më përqen të vjen era gjell, dhe kështu që bëj gjell. Jo, po flisni, po të doni. Po, bizele bëra herën e fundit. Bizele? Po,
dhe dua shumë, dhe kështu që nuk më vjet turp, për kundrazi, mendoj se një familje e shëndosh dhe një nënë e mirë, normal, jashtë atyre që kanë obligime më të mëdha, dhe unë kam obligimet e mija, për në momentin kur jam në shtëpi, kam punë dyfish më shumë se sa një nënë e rregullt e cila është do ditë në shtëpi, dhe unë mundohem të mbaj në vi shtëpien, sa do ndihmë se të kje shtëpia do në grunë në shtëpi, dhe unë mundohem të bëjtë gjitha, pa për jashtim. Kur them unë që është e mirë Adrina Tahiri, nuk më besoni ju, që është një... Pra ndaj më martuan ka që të rej mua se isha shumë e mirë. A mendon që ka ndarë disa kohë vështira ku për shkak të famës Instagramit, jetës vanitoze, shumë njërës i ka ndaruar të vlerat të familjes, shumë njërës ka ndaruar që në fund të ditës kjo është korniza më e bukur, fotografia, djali... Pa diskutim, nuk ka çmim. Nuk ekziston profesion dhe nuk ekziston asë një sukses më i madhë nëse nuk e ke suksesi në shtëpi. Cili do të jetaj? Dhe kështu që një familje shëndosh është një sukses. Sidomos në këtë kohë sot, është shumë e vështirë të kesh një familje të shëndosh. Sa e vështirë ka qënë për ty, për të mbajtur gjallë, edhe si bashkëshorte, si mami, si njëri që familjen e ka primare, tjerë pasere e vënë në qendër të vëmendjes për lajmet me gjysmën tënde, ndarje, krizë. Unë jam shumë emocionuar të flasë për këtë pjesë, sepse unë jam rritur me një familje që prindërit e mi akoma duhen shumë. Dhe të jesh artiste, të jesh e sukseshme, të kesh një burë të sukseshme, është shumë e vështirë të kesh një bashkëshorci të sukseshme dhe të mirë. Të bësh në moshën 26 vjeqe është sakrificë. Të sakrifikosh karierën dhe të merësh me një burë të cilin të gjukojnë të gjithë si kur në të kemë parti politike dhe të gjukojnë për kush është taj, apo është Maqedonas, apo cilës fe përket, është shumë e vështirë. Unë kam kalu shumë sfida në jetë. Po unë qëndroj në këmbë në tokë dhe unë qëndroj kjem e forë dhe të sakrifikoj gjdo gjë për familjen, sepse për deri sa shofë se ka dashuri mes një qifti, aty ka dhe lumturi. Dhe pse unë mës të sakrifikoj për fëmijën tim dhe për burin të cilin ja kam dhe njëtën? Ku duhet të cekë të njëtën e ka bënë në naime para 30 viteve kur kushtet kanë qenë shumë dhe vështira se sot? Dhe unë nuk bëj gjithë shka për karierë, po bëj gjithë shka për familje. Me që më përmënde mamin, ti api mami Duart Rokitje nga studio të rezonit publik shqiptar, se unë e kam takuar disa erë dhe ajo është non-stop aty për Adelinën. Jo vetëm për ty në fakt, por... Mami, si gjdo vajzë, unë kam pas fatin që të edukohem nga një mami shumë e mirë, nga një gjyshe shumë e mirë, ku sigurisht që edukata unë besoj që vjen të gjdo fëmi më shumë në nënat përkushtohemi. Është fakt, ndoshta dikush do më gjykoj, po unë mendoj që edukata në fëmijës ja e nëna. Dhe ja mami mretresha ime. Dhe ja ku është mretresha jote, jeni gjithmonë bashkë në gjdo spektakl, event, ne imi takuar disa erën të kënjetet e klipit shqiptar, ajo është gjithmonë aty për Adelinën e vetë. Gjithmonë është jo vetëm për mua, është dhe për motrën time dhe për vlaun dhe është një nënë e shkëlqyër, është këtu dhe për mua dhe për qunin tim kur ka mund, qëfar dolloj nevoja ajo është heroine vërtet si gjdo nënë shqiptare. Aja ke dalë ti të jesh... Një paralele shumë e mirë si mami jotë, a ka qenë ajo një model për ty, me ndonë që e ke arritur? Mami im ka merita shumë të mdaja se unë, sepse ka qenë një kohë shumë e vështirë se sa sot. Sot gjërat jemë shumë të thjeshta, kur dikur nuk ka pas lavatrice, nuk ka pas shumë gjërat që tani ne nuk ja dim vlerën dhe i kemi në përdiqëmëri dhe nuk dim t'i vlerësojmë. Mami më ka qenë me një kohë ku nuk ka pas vetëm jonin si që unë e kam sot, ka pas tre fëmi dhe një gjysëm vlau që e kam nga babi dhe ka rritur ajo. Dhe të bësh të sakrificë në moshën 19 vjeqare, të lën artin, mami më është artiste, dhe ka lën dhe profesionin për familje, dhe kjo është një sakrificë shumë e madhe. Dhe pra ndaj, unë e admiroj mami në gjdo dhe mënyre. Dhe mbi të gjitha një femër shumë e bukur dhe zgjuar dhe ka lën gjdo gjë për familje. Dhe kjo është sakrificë. Kjo është sakrificë dhe unë daj kërkova edhe minjojnë e publiku duke qënë se e kam takuar disa erë. Por, ajo që ka unë kam të shmuar të ty, edhe pa u takuar shumë shpesh, është se edhe për këto lajme që ti the unë jam gjikuar për originën, gjuën, fene, bashortit, pozitën e ti,
ti gjithmonë ke folur në ekran, që jo shumë artiste e kolegët të tua të bëjnë. Edhe për një moment që u lakua shumë në internet që ka probleme në qift, ti prapë more guximin të thuash në aspektin shumë njërzor që po ne kemi pasur ullin gritjet tona. Normal. Shive, ne... Nuk zgjodhe të heshtësh, nuk zgjodhe të përgënjështrosh. Dhe gjithku në bot, ndodhin këto gjëra. Dhe të një qift shumë normal dhe një qift më i thjesht, flas në aspektin që nuk është publik, ka problemet e veta, gjdo familje ka problemet e veta, varet kush i thot dhe kush gjithë mos t'i thot. Unë jam shumë e sinqert dhe këto e kam gabim ndoshta dhe reflektoj si e sinqert, sepse njerëzit mund t'a vlerësojnë ti gënjen apo nuk gënjen. Unë në momentin kër nuk jam mirë në shtëpi, unë nuk dalë do t'u të gënjej gjithë publikun dhe unë mërëndat të thyem. Unë e bëj dhe më të letë kër e them, më kushton shumë ajo kosto sepse pasaj lajmet lëkunde në gjdo loj në 100 mënyra që ato që kam thonë unë në nëzirin jashtë kontekstit, teksti është krejtë ndryshe, kur finë mërënda ledzon të i realisht është ajo që kam thonë unë. Po, familja ime dhe unë nuk i përjetoj dhe shumë letë këto gjëra, po ma bën vetë goja ime, dhe ndo njerë them, më mirë është mos të flasësh, po unë nuk e ndroj do të karakteri në moshën 32 vjeqe, unë jam pjekësi e tilë, t'jeme sinqertë, po... Ka pasu momente që përshka këtë lajmeve, situatat dhe ajtë të mira janë bërë akoma... Dhe më buj. Dhe ndoshta njërzit kanë menduar se ajo ka qenë qëllimim, nuk ka qenë qëllimim. Qëllimim është tjeshtë unë nuk mund të flasë në superlativ për burin kërë unë nuk flasë me të, për momentin. Dhe unë, karakteri im është i tilë që nuk di të aktroj, dhe është e vërtet, ne kemi pas një krizë, sepse unë jam martuar shumë e re, unë jam martuar moshën 24 vjeqë. Unë me partnerin jam që në moshën 21 vjeqë, kam 11 vite me të, dhe kam kaluar gjdo sfid me të, kur aje ka pas shumë vështir, po kur dhe une kam pas shumë vështir, ka qenë vetëm aje këtu për mua, dhe në të njëtën kam qenë vetëm unë për te aty. Kemi kalu gjëra shumë vështira. Por qëfar e bashkon një qift që është në kriz? Nuk duat ndalem të këtë detajet që ti ke përmëndur, po asë nuk duat të mërzis. Qëfar e bënd të fort një partner dhe një partnere, që kanë një dashuri, që kanë një dial, që kanë një bekim një jetën e tyre? Qëfar ju bërë ju bashkë, të jeni sërish bashkë? Ta është them shumë sinqert për gjdo partner dhe për gjdo qift e japë si këshil dhe gjithkush do niset nga vetja dhe sigurisht do ma pohon këtë mendim timin. Kur ti e mërzitur me dikën në moment në afekt nervoze, ti nuk do në t'jesh me atë person. Dhe kur kalon mërzia, kalon një dit, dy, tre, mbarët kujtë se si kalon mua mban shumë i nati. A mund t'a dim sa shumë ju mban juve i nati ju lutëm? Mua mbajti go gjatë të them drejten i nati. Sa të mbajti? Po mbajti, mbajti një tre muaj, katër mbajti. Një tre, katër muaj? Më mbajti, po më mbajti. Mos më dil për para, thot Adelina Tahiri. Jo, mos më dil, po kur kaloj i nati dhe kur me ndon realisht, ti shef se e donë në akoma dhe të mungon. Dhe kur te shef se ke dashuri, nuk ka, nuk egziston njeri që të ndalon të bësh bashkë me dite. E kështu që vetëm dashuria bashkë me njerës dhe asë një gjë tjetër. Dhe shgënjimet të tjerët e shef se ti në fakt jetu e humbur një person të cilin të kanë lejt afur në të mirë dhe në të keqë. Sot jemi në një dit me djel, sot familja jote është ajo që ti do. Me djel, me ylber, me të gjitha. Por ne kemi një moment shumë të bukur për Adelina Tahirin, Rea Nuhu, që është zëri i kësaj të djele në këtë sezon, bashkë me Gerin, me Klausin, me Kevin, me Aritjonin, me Samuelin, kanë përgatitur një moment muzikor që besoj do të vijë surprizë. Është kënga Prince? Ajo është Rea Nuhu! Me hi e të nësë mund të flasë, nuk mund e tje dashurit, ati me mi që si vetë.
was afraid, he was afraid. He was afraid, he was afraid. Then he said he would be. Falinderit të reja, o Zot, sa e ka shijuar Adelina këtë riorkestrim dhe këtë sjedje të një prej këngëve. Kënga ime më e dashur dhe të falenderoj sincerisht e ke prunë në versionin më të bukur që kam dëgjuar ndonjëherë. Falinderit shumë. Është nga këngët që njerëzit e duan, po, e duan shumë dhe ne pam një vajzë, jo vetëm me syçkat më të bukura, po me një shpirt artistik, një këngë shumë të ndjerë, një këngë që besoj për ty është një nga ato vulat e suksesit, apo? Po, kjo është, ka qenë këngën magjike, nuk e mbajmë në cilin vit ka qenë, po është një ndër këngët që kur arti kishte vlera pak më ndryshe dhe kur këngët ishin më me kualitet. Bësh ti nostalgjike, dëgjon këngët e tua, Adelinën asaj kohe? Asnjëherë, ja tani kur e ndëgjova më kujtoi një kohë shumë të mirë, shumë të suksesshme. Nuk jam nostalgjike sepse kam shijuar çdo moment të karrierës time shumë mirë dhe nuk më mbetet asgjë pik. Kam arrit në ato kohë kur ka qenë shumë e vështirë të arritet sepse jemi varur nga televizionet, jemi varur nga festivalet, ndërsa tani artistët janë të pavarur, kanë media sociale, Instagrami, TikToku, media gazetat, gjithë ai kanë vetë në rrjetet sociale, ku unë mendoj që shumë e lehtë sesa në kohët tona kur kam bë emër unë për shembull sepse unë është dash të shkoj në çdo emision të respektoj, sepse atëherë po nuk respektove emisionin të bllokon të televizionit. Dhe kështu që ka qenë e vështirë dhe ka pas vlera tjera mendoj. Si ka qenë për ty të vijë në Tiranën zyrtare, në kuptimin simbolik por dhe real, që nëpërmjet këtij videoklipi kësaj këngë ti të prekje Shqipërinë tënde që do ai shumë. Një artiste që vjen nga Maqedonia e Veriut edhe merr vëmendjen e Tiranës. Isha të gjitha, isha një artiste, tu kam qenë 17-18 vjeçë. Dhe isha për herë të parë në këngën magjike, ku emocionat e mia ishin në piedestal, ku sot nuk e besoj se artistat mund të ndjejnë artin në atë lloj mënyre, sepse ka qenë koha e tillë dhe ka qenë vlera e festivalit dhe emisionit ka qenë në atë lloj niveli. Ku për fat të keq ose të mirë, sot nuk janë ashtu gjërat, kanë ndryshuar. Disa për mirë, po mendoj që disa kanë rënë për të keq. Dhe kur kam ardhur në Shqipëri, kam dhënë shumë rëndësi festivalit, kam dhënë rëndësi pamjes, kam dhënë rëndësi veshjes. A ke ndier veten të mirë pritur Adelina apo si një po them armikë në thojza që na vjen nga jashtë, nuk është e jona. Jo, nuk e kam ndier atë, përkundrazisht Shqipëria ka qenë që më ka hapur krahut
në mënyrën më të mirë dhe më të ngrohtë. Dhe jam shumë i njohse për publikun dhe gjithë bashkëpunëtorët, televizionet, produksionet, çdo gjë që është bë, unë asnjëherë nuk e kam ndjeja atë si kur të ndjehem unë nga Maqedonia ose si nga një e huaj. Jo, asnjëherë. Ti je kritike ndaj vetes, Adelina, si e ke vlerësuar veten ti si këngëtare? Si e ke dashti me pa veten si këngëtare asaj kohe, se sot ka një tërheqje tënde që ne do ta plasim pak çast më vonë, po. Asaj kohe kur kam pa veten. Je kritike me veten si këngëtare? Po, sigurisht që po. Nëse nuk je vetë kritike, mos prit se të kritikojnë të tjerët. Dhe un kam pa gabimet e mia ndoshta. Ndoshta diçka që nuk më ka pëlqyer jam munduar ta rregulloj tek vetja. Nuk ka përsërsmëri në asnjë lloj pune, po mundohesh në disa pika të dalësh aty ku ti mendon që të dalësh. Unë kam qenë një artiste, jam një artiste, kur kam dalë, kam qenë shumë e vogël, që kam marrë hapa shumë serioze për moshën që kam pas, dhe njerëzit mendojnë kush e disa vjetë që jam unë, po unë kam këndur si shumë e vogël, dhe kjo është, unë kam dalë për herë të parë në skenë në moshën 15 vjetë, dhe... Pasaj nga kënga në kënga, eksperienta në eksperienta, ti ke pasur rritjen të ndër. Një sukses intenziv deri në moshën 23-4 vjeqe dhe pasaj u tërhoqa pak, sepse erdi familia, erdi bekimi jotë. Aty ku isha, nuk e kam problem unë të bëj një album ose një këngë, nuk është fare problem sot. Momentin kur do jem gati, do e bëj dhe atë, do vi me një formë, se tani mendoj që mund të tregoj vlera dhe më të mdaja, sepse jam e pjekur, dhe di qëfar dua dhe di se si të eksponoj atë qëfar dua. Kur thua, Adelina, që sot nuk bëhet një muzike mirë, qëfar në nënkupton? Nuk ka tekstet mira, nuk ka këngë të rëmbejnë? Nuk ka, sepse ne këndojmë, ne personalisht, ti dhe unë dhe gjithë të tjeret, këndojmë shumë këngë që ne nuk e kuptojmë se që thonë. Është fakt kjo, po ta analizosh, se që thua nuk e din, po kënga është hitë. Dhe të shumë, nuk them do të se e kënga nuk bëm për derisa e ndëgjojnë të tjerët, po ka shumë këngë dhe që janë të imponuara, sepse i këndon dikush dhe bëhet hit. Pra ti thua që disa këngë bëhen hit vetëm se është artisti, jo se vlen kënga? Po. Unë e firmos të gjë që është ashtu, sepse dikur është bë një këngë hit dhe nuk e pas nevoj të bësh një vit këngë. Tani bëhem këngë çdo dy javë, që vetë artisti se besoj që i marrë mend. A është normale për ty që një artist, më kujtove Verën, gjatë sezonit të Verës ka një luftë mes këngëtarve, kush nxjerr sa më shumë këngë, të prodhojnë shumë këngë brenda 3 muajve? Unë mendoj se duhet të ketë kualitet, të jetë një këngë dhe të mbahet mend tër vitin. Ka shumë këngë, ka këngë të Aurelia Gaçës që ishte me atë djalin. Jang Zerkën? Jo me Jang Zerkën, ishte një Leleile. Aurela me Dr. Florin dhe me Marcelin. Po pra, është këngë që sot e kësaj dite e për ndëgjon është hit dhe nuk ka egziston njëri që sot ndëgjon. Ka dhe disa këngë të tjera që janë bë hitë dhe me kualitete dhe ka ik a i kualiteti i hitit që të mban një këngë, të mban një artist një vit. A të regojnë klikimet sot për suksesin e një këngë? As pak, klikimet bjen. Fakti që po bljen të gjitha, është që sharake për ty që një artist të ble klikime? Po, është shumë që sharake sepse ti gënjen vetë vetën dhe nxjerr Madonna këngën dhe artistët shqiptar kanë klikime më shumë se Madonna. Po, normalë se artistët shqiptar janë më të famshëm se Madonna, mi Adelina. Po, normalë. Po, Adelina, Madonna e tonë një fshatë të vogël, Shqipria ka... Mua më shkruen, mua më shkruen në Instagram, shumë njerëz më ofrojnë të blej followers dhe të blej dhe mi emrojnë këngëtarët. Nuk e di është e vërtet, është ndoshta se dhe gënjejnë dhe ata, nuk jam për të besuar. Por ama që ka një blerje masive të gjithë e kam pranuar në heshtje. Unë kam magjistruar dhe po doktoroj tani për marketing në social media dhe unë e di shumë mirë se si shkona jo. Unë bëj statistikë në Instagramin tim, unë asë një follower nuk e kam të blerë dhe unë nuk dëshpërojmë nga jo nëse mu nuk më ndjekin 1 milion. Sepse ka që sa jemi ne, ato që më ndjekin mua janë shumë. Dhe unë në top rating e kam Tiranën. Tirana e ndjek Adelina Tahirin, po ka diçka që nuk shkon këtu. Nëse ti thua që mua nuk më intereson sa followers ble x këngëtara po këngëtare, nga ana tjetër, ky publik, edhe pse flitet gjithmonë që këto klikime janë të blera, këto followers janë të blerë, thonë që, o, shiko, sa Adelina është më e mira se ka 5 milion. Ka një mungesë informacionit e publiku, apo kemi një publik që gënjet shumë kolaj? Jo, publiku s'ka faj asë njerë, dhe kur gabon, publiku ka të drejtë. Publiku merë ato që i sërbohet. Nëse unë sot jam një top artiste, dhe unë e di se jam top artiste, dhe them pëse t'ke mund një të follower si Adelina. Unë jam top artiste dhe unë e di se jam top artiste. Dhe më prit, Adelina është aty ku është, unë duhet t'kem 5 milion
followers, sepse duhet dalojmë nga Adelina. Po, artistat harojnë një gjë, sepse ka një mas e vogël shumë, dhe ka një mas e madhe shumë që nuk kanë rjete sociale. Dhe këtu është balansi. Disbalanca. Po, normal. Dhe kështu që ka artiste me të vërtet që kanë sukses, po, dhe këngët e tyre janë hit, po jo për ato klikime që shkruhet aty. Nëse dikush të thotë jam më i famshëm se ty, Adelina, se kam 10 milion klikime më shumë, ti çfarë bën? Qesh, e injoron, sragon? Asnjë, i zgjuari hesht gjithmonë. I zgjuari hesht gjithmonë. Dhe në këtë rast, heshtja bën të vetën. Ke një kuti të zezë. Na ka ardhur një kuti e zezë, do të jetë shumë shpesh tek djela jon, Black Box. Po, po, ka një kuti të zezë, tani nuk e dim. Në ato kutinë e zezë, me vrap i api. Faleminderit Geri, faleminderit Samuel. Me vrap! Ka një kuti të zezë që her pas here do ketë mos i prek Adelina Tahiri së të ngordha. Që mos i prek! Ka her pas here një kuti të zezë që do të ketë lajme të mira, të këqija, do të ketë sfida, do të ketë pyetje që nuk guxon Ermal Peçi t'i bëj. Por sot, po Samuel, po sot në kutinë e zezë për Adelina Tahiri, Iko, unë e majtë, miru pashë, më vjemi. Ulu, në kutinë e zezë për Adelina Tahirin, ka disa fjalë dialektore shqiptare. Është me thjesht situata. Dhe ti, do më thuash se çfarë do të thot ajo fjala në dialekt. Mund tjetë prej Korçë, mund tjetë prej Dibre, mund tjetë prej Berati. Po nga ana ime, pëse si keni bëta ke Mund tjetë prej Maqedonisë së Veriut, mund tjetë. Ta hap. Ti hap të parën, e lexon fjalën dhe ke tre alternativa ku ti do më thuash të saktën. Fjala është lexoje. Mëngeli peronkë. Si? Mëngeli peronkë. Imagjino ajo vetëm kur e lexon nuk e ka berin. Mëngeli peronkë? Po. Po. Si janë alternativat? Mu bë fiksim, mëngeli mendja, mu bë armik. 5 sekonda nisë tani. Mu bë fiksim. Mu bë fiksim? Nga logika e ka, pa. A është më bë fiksim? A është më bë fiksim? Lexoj edhe një alternativat? Më bë fiksim, më ngeli mendja, më bë armik. Përgjigja e sartë është? Më bë fiksim! A më tani e në regull. Ecim, ecim e të dytën. Ecim të dytën. Guliç. Si? Guliç. Guliç? Po. Jepi alternativat? Kulaq, nuk do jastë, kulaq. Është kulaq. Nuk është kulaq. Po më pëse? Është fjalë... Guliq. Guliq. A, guliq. Nudo. Nudo, pra, nudo. Nudo. Ecim. Guliq, jo guliq. Goliq. Goliq, nudo. Eshte shruar gabim. Po, po, gjefajn t'i vën tjetër. Imonik. Pjepër, shalqi, kivi. Imonik. Pjepër, shalqi, kivi. Kivi. Shalqi, shalqi. E të rehojshë. Stop, kemi dy alternativa. Kivi apo shalqi? Jo, jo. Shalqi. A, shalqi, shalqi, shalqi. Nuk e prisja që t'ishte ka që mirë. Unë tha, shkjo do bëhet meme, po kjo i gjithit gjitha. A jenë Terezia Adelina Tahiri apo si e? Hape. Hapem. Lëpitak. Si? Lëpitak. Po që shkjo me atë... Lëpitka. O, Adelina, a jënë... Lëpitka. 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 Shapka, fustan, shapka. Po normalës të po thonë këto shh, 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 shapka. Jo, ma të po thonë shh. Hajde. Renata, koordinatore programit, një 3-4 gra këtu, zëvëncoj javën tjetër. Kartan me boj. Si? Katran me boj. A jenë të rezi, vjen të... Katran me boj. Më falë, vjen këtu dhe më thua mua katran me boj. Katran me boj e bërë pis, e bërë lemshfare, e bërë e bukur, e bërë pis. Ose? Ose e bërë lemshfare, njëra për këtyre dyre. E po njëra ta njëndaj, o pis o e bërë lemsh? E bërë pis, i bërë. E bërë lemsh, është për i natë botës, e bërë lemsh. Hec, ecim. Nuk e qëllova. Ecim e të radhës, vazhdo, mërë Adelina Tahiri. Mashtrap. Si? Mashtrapë. Gotë, lukë, pirunë. O, bë qashtë kjo. Është andi nga Dibra, me që the e një. Pirun. Thuaj edhe njërë alternativa dhe si lexoheshe? Mashtrapë. Hë, po? Gotë, lukë, pirun. Pirun. Përgjigja e saktë do ishte gotë.
Më vjen keq, më vjen keq, eci me të radhës. S'është fair. Nuk është fair. Fiçkë. Si? Fiçkë. Fiçkë. O, Adelina, a jenë të rezita një apo qa? Fiçkë. I ke shruar ti këto. Fiçkë, që është fiçkë? Fiçkë. Kopsë paltoje, fasule. Kjo shumë e thjeshtë, fiçkë do me thënë është? Fiçkë. Fiçkë? Po. Jo, a? Fasule. Është kopsja e paltos, Adelina. Të merë fare. Po i dita gjitha më merë një mësty shushë që ka stile po i bëj. Dhe fundit! Dhe fundit! Vo e vezë është, nuk për i ledzoj tjera fare. A më në ledzoj që ka alternativat ledzoj. Vizatim, vezë, volumë. Vezë. Vezë, voj, vezë, voj. Sepse kjo është nga ana ime, prandaj. To që ishi nga ana ime, ishi më dëleta. Je shumë e mira, je shumë e mira. E të fola ta nisi pe korqe. Falënderit. Por duhet ta pranoj që ti këtë lojë e fitove për shkak të ndihmuan gratë mia. Ta them drejt? Dhe ti, jo. Dhe ti, po ti duash kaj shumë këto, nuk duhet i dëgjoje, se gjysmat e atyre do të pushohen nga puna për këtë ndihmën që bën sot. Se bën ti këtë gjë se je i mirë. Por ama, ka një moment televiziv që ti nuk e shansit të dëgjosh as Reanun, as Gerin, as publikun, se ato kufjet i merë tani dhe i vendosë në vesh, dhe tani e kupton që është Adelina e vetme në luft, dhe do gjesh fjalet që unë do të them. O, për pantomima? Pantomimet. Kemi pak Napoleon, kemi dhe pak Duart Rokitje, karikoni pak situatën. Ja të fshjem edhe pak unë Sara dhe Megi. Duaj i mira, a je pantomim qarë mirë. Jam gati. Vendosi Duart Rokitje publiku. Kemi vetëm një minutë ko, vendos një countdown, fjalla e parë për ty është pispili. Pispili. Pismi? Pispili. Bisbili? Pispili. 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 Pispis. Pispili. Pismili. Pispili. Pispili. Pispili e sakt. Krushi. Kojshi? Krushi. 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 Folklorik. Folklori. Marangoz. Paragoz. Marangoz. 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 Paragoz. Marangoz. Marangoz. Parakorçe. Marangoz. Paragoz. Marangoz. Marangoz. Paragoz. Marangoz. Adelina. Adelina. Marangoz. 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 Leshterik. Trileqe. Leshterik. Reçeli. Leshterik. Leshterik. Reçeli. Leshterik. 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 Karusel. A? Qa janë këto fjallë? Karusel. Karusel. Bravo. Nuse lale. Nuse lale. Ruse lale? Nuse lale. Nuse lale. Nuse lale. Karate. Nuse lale. Nuse lale. Nuse lale. A, nuse lale. Dua të rokasim Adelina Tahirin. Falënderit. E cila na bëri ujë me djerë sa marë gjeti. Thoni që nuk merë vesh ajo nga këto punë tona, po e ditë gjitha, më falë, leshterik ndonjëherë në det, nuk e parë?
Leshterik. Leshterik, po ne nuk i them leshterik. Po si thoni ju leshterikut? Tash po ta them. Aman, lutem si thoni leshterikut? Po nuk i them, ne i themi bar, baruj. Okej, është shumë korrekte, baruj është më bukur, se edhe ne ku kemi gjithë këtë leshterik. Leshterik nuk më ngjan fare. Baruj është më, është më dinjitoze. Po. Është më dinjitoze. Reanu. Reanu tani ka një tjetër moment ku do të na çojë në një tjetër dimension. Nga lorat me Adelina Tahirin, do t'jemi tek banda e Diela Jon që ka gati këngën e dytë. Koha për bandën e Diela Jon. Drejtuesi bandës time, kur unë marë pak frymë thellë, thotë mos që do më kërkoj tani. A mundet vetëm refrenin e Rea që të shoqëroj dhe pakun me Adelinë ta këndojmë bashkë? Jepi vetëm refrenin, jepi. Vetëm 5 minuta dhe jo më shumë, plotëso ma dëshira të jesh me mu. Vetëm 5 minuta dhe jo më shumë, plotëso ma dëshira të jesh me mu. Bravo, Gjeri! Bravo! Faleminderit shumë! Vetëm se Adelinës i duen 3 muaj për të marë prap me qef, nuk i duen 5 minuta, tha 3 muaj më dalin nervat, kështu që ndryshoj e në tjetë bëhe vetëm 3 muaj. Vetëm.
jetën 5 muaj. Ta nxin jetën ti Adrina Tahiri? Unë jo, unë jam shumë e mirë, unë të jap shpirtin, unë të jap jetën, po mos më ngacmo aty ku s'duhet. Po më ngacmove ta nxin jetën. Aj se flasim Ermal Peçi. Pash një zonjë që ikën dhe vjen, me kë ke ardhur ti këtu në televizion publik shqiptar? Po janë dy njerëz që mua më shoqërojnë që i dua më shumë. Ti është motra dhe mami. Motra dhe mami Adelina Tahirit. Kë kam këtu vërdall? Më sillni pak një mikrofon, o unë thër as njërën o tjetrën, o unë... Ikën direkt. Po ku ka shanse se kemi agent, më thërisni pak ose motrën ose mamin, ti japim duar trokitje nga studio e televizion publik shqiptar, mi gjeni ku janë, motra ose mami, ka nikur, ajde, ka ndo njëra këtu, motra ose mami, ajde, duar trokitje, ajde... Ajde këto. Ajde mami, ajde. Po si? Po të vishti të unë e mos dalësh në televizor. Ajde më në qëndër. Ajde në qëndër dhe duat rëkasim pak. Mami në Adelina Tahirit. Sa e mira që je, i ka sytë plot me emocione, kështu që ne ja bëjmë më të thjeshtë. Adelina nuk ka nevoj për një kamerë, nuk ka nevoj për një televizion që t'jetë minjose, po sot ka thënë fjalet më të ndjera, ti ka thënë gjithmonë, mami më është heroin, tha dhe unë mendoj që me energjinë e publikut të marrësh falënderimet që të takojnë. A ka qenë ajo... Një vajzë që ta ka bërë zemrën malë, sa e rëndësishme ka qenë për ty edukata ndaj Adelinës, përveç se sot ke ardhë këtu, pa dëshirën tënde, po do t'japim 25.000 euro, vetëm se na erdhe. E rregulluam, pak, e rregulluam. Mikrofoni punon. Do na merë në telefon gjithfisi, do pysin, jo si ka dalë mami, a i kemi marë leket? A i kemi marë leket, i kemi leket direkt, nuk vënojmë fare. Adelina ka qenë një vajzë shumë e mirë, po... Ka qenë edhe shumë e vështirë me punu me të, se ka qenë kokë forte. Po se vjen këtu në ekran a bënë si e mirë, pra Adelina Tahiri ka qenë kokë dhe, kokë forte. Ja e ta një gjë. Qive, unë jam dash. O, shumë e mirë. Pa mund të plasin mami, të lutëm Adelina Tahiri, ku fletë mami, nuk fletë fëmija. Ka qenë ambicioze shumë, s'kam pas problem, ka punu shumë mirë. Zdo erë, zakonisht në videoklipe ka qenë e palodhër. Dhe me thonë, asë njëherë nuk është të nku që kemi ngellë deri vona, po diçka edhe në për studio të s'ka pas problem, asë njëherë. Tani ti je gjithmonë... Asë në festivale, unë kam qenë gjithmonë me te. Je gjithmonë aty, ne jemi takuar bashkë në Ulqinë, në disa evente, gjithmonë je shoqa më e mire Adelina Tahirit. Por ajo tha që ke bërë heroinën me motrën tjetër, me vlajnë tjetër, nuk ka nënë që zbën sakrifica. Të gjitha nënat shqiptare e nënat e botës janë plot sakrifica. Ka pasu një moment vështirë që ke thënë o bobosi do t'ja dalë dhe pastaj ke bërtitur fort fuqin që ke brënda vete si një grua? Kom pas sigurisht momente në për festivalen në për kësi gjëra kur jam friguar edhe kam pas qef si shdo nënë që t'ari fëmija, po jo diqka tani? I ka arrit vetë. O mama, ajde pak tu. Jo, ti Adelina, të lutem në lër pak. Miru pak. Po si s'na lejnë së kondre, hatë mi Adelina Tahiri. Tani, aja thua ti Adelinës që duhet bëjnë tjetër bebë. Po, ja kam thënë. Ajde, tja të sjarojmi këtu. Adelina, jo, të sjarojmi. Mama, qëfar kërkese kemi sot në 2024 për Adelina Tahirin? Të ma bën një qupë të vogël. E, që dhe, ma bën një qupë të vogël. E kam, e ka Dianën, po ta bësh ti, ta bësh ti. Sa vetat kërkojnë një dashurit të dytë? Shumë, pa kërkojnë dhe partneri. Ma shumë nga gjithë. Po, qëfar duhet të të mbushim mëndjen ty, ne? Jo, nuk më duhet, duhet të vjen nga Zoti. A, oke, nëse kemi lënë tek Zoti... Që është të tja normale, tani nëna ma e pëdorën dhe merë sërish duar trokitjet, falim deri që erë të dua, falim deri të shumë që u bashkove. Ska si mamat? Si mamat nuk ka, po ti Adelina Tahiri mendove që e ke kry për sotë? Po, ashtu me ndove. Ti mendove se erdi i mami e morëm në premtimin tënë që me bekimin e Zotit nëse vjen do të vi bebi, the gjera ka i të rëndësishme,
Po ti vërtet mendove se mbarove? Pa shumë mendovan. Kjo vërtet mendoj që mbaroj? Ne tani do të kemi lojën e testit muzikor. Sa i nje dhe sa i mban mend këngët shqiptare Adelina Tahiri, kemi sigletën dhe do të kuptojmë se sa dëgjon ajo kolegët e saj. Rikthehemi pas pak sekondash, 4 sekondat me Adelina Tahirin. Titullin do bëj një na-na-na Adelina Tahiri dhe do e gjej. Duart Rokasim dhe jemi shumë falënderues si isha në program. Faleminderit shumë që u bashkove me mua. Faleminderit. Të uroj vetëm bekime në familjen tënde të bukur, shëndet dhe projekte sa më fantastike. Faleminderit shumë. Adelina Tahiri është aktive në mediat e saj sociale, gjeni ku të mundeni, ka plane të mira dhe të bukura, ndërkohë që ne kemi gati reanun për ta mbyllur Ediela jon me një vajzë e cila dha mesazhe shumë të rëndësishme. Ndërsa ne do të takojmë javën tjetër tek Ediela jon. Rea, koha për ty, kalofshi sa më bukur, faleminderit. Ti si qaj për tu u fshe, u me hel me shatek.